Pas denoncimit të Ora News, një nga katër tenderët e Ministrisë të Shëndecis, që kishen si qëllim blerjen e materialeve të mjekimit për sistemin e qërkullimit të gjakut, ka përfunduar në Komisionin e Prokurimeve Publike. Konkretisht, bëhet fjalë për lotin gjasht, që ka si objekt blerjen e stendave që përdoren për të trajtuar arterjet e ngushta ose të dopta. Në prokurimin me vler 103 milion lek, ose rreth 891 mjë euro, morën pjesë 4 subjektet, 3 për të cileve janë skualifikuar, duke mbetur në garë vetëm bashkimi operatorve Montal dhe OS Distrimt që është palur edhe fitues, si pas dokumenteve zyrtare një nga pjesmarsit GP Medical, e cila kishte edhe ofertën më të mirë me 77.000 euro më pak se oferta fituese, pretendon së është skualifikuar pa drejtsisht nga gara duke denoncuar tendri në KPP. Në ankes, ndër të tjera, thuet se kompania fituese për të njëjtin artikull ka paracitor produkte nga dy prolues të ndryshëm dhe që ndesh me ligjën e prokurimeve publike. Kujtojmë katër prokurimet kanë si qëllim blerjen e materialeve të mjekimit për qesu tën, sanatoriumin, të spitalin e shkodës dhe atë të fjerit, nërsa blera totale shko në 5.4 milion euro. Gjithashtu në të katër prokurimet është shpallur fituese e njëta kompani, e cila përbën nga bashkimi operatorve Montal dhe OS Distrimp. Po ashtu kompani fituese ka kërkuar sa 99.9% të vlerës e tendrit për të blerë pajisjet.